E qartë. Rezila, do të dalemi pak së bashku tek reagimet, që në fakt kanë qenë shumë të qoftë edhe nga kampi Roz, për gjithçka ka ndodhur, për faktin se shpeshherë është artikuluar edhe se diçka e tillë do të ndodhte. Në të vërtetë, nëse i përmbledhim, çfarë pasoi gjithë këtë vendim? Shiko, unë nuk jam në gjendje të them dhe sigurisht që askush nuk do të mund të jap një interpretim të saktë vendimit gjykatës, sepse vendimi gjykatës është një vendim i cili është vendimi i apelit, është një vendim i formës prerë, kështu që nuk mund ta diskutojmë dhe ta analizojmë në studio, po në fakt sa i takon reagimeve, ajo që unë mund të them është që opozita e ka përdorur mirë kartën e Saljanit në këtë aksion që po planifikojnë të ndërmarrin. Sigurisht që mendoj që do ta bënte jo vetëm opozita e Partisë Demokratike, kjo opozita aktuale me në krye Partinë Demokratike, po mendoj se do ta bënte edhe Partia Socialiste në rast se do të ishte në të njëjtat kushte, pra do mendoj se do të ndërmerrte të njëjtin aksion, pasi i shërben kauzës së tyre. Aq më tepër që mendoj që kjo kaos do të fuqizojë Ervin Saljanin brënda Partisë Demokratike, pasi do të shiet në radhët e demokratve, në radhët e opozitarve, apo ndoshta edhe në radhët e atyre që janë të pak nashur me Partinë Socialiste, po pas një përkatësi politike ose elektorati gri, si një sulm ndaj opozitarizmit, si që në fakt po e proklamon shumë fort Partia Demokratike. Kjo është le të themi fokusi apo fabula ku ata po kapen dhe po mbajnë fort aksionin e tyre, është një sulm politik, është një dënim politik, është një akmarrje e pastër politike dhe besoj kjo deri diku e ndihmon Ervin Saljanin, pasi në fund fundit mbrohet me faktin se un kam denoncuar në emër të Partisë Demokratike, kam denoncuar në emër të opozitës dhe kjo në fakt këtë e pam, këtë qëndrim e pam dhe në konferencën që mbajti pak më herët. Ajo që ka mua më bën përshtypje nga reagimet është mungesa e një reagimi në fakt, jo reagimet e tjera, po mungesa e një reagimi nga Lulzim Basha, ish kreu i Partisë Demokratike në atë kohë, kur Ervin Saljani doli dhe denoncoj me audiopërgjimin apo përfshirjen e vllajt ministrit brëndshëm të asaj kohë Fatmir Xhafaj, si pas ti përfshirë në rjetet e trafikimit drogës. Zoti Basha ka qenë atë kohë kryetari i Partisë Demokratike dhe sigurisht që ka qenë në dieni të gjitha lëvizjeve që bëheshin apo të taksionit që do ndërmerej, me qëllim do ndërmerej, kështu që vetëm nga ana morale duhet kishte një reagim. Mendoj pasi ka qenë një bashkëpunëtor i Zotit Basha në atë kohë. Edhe ka edhe një lloj përgjegjësie, nëse do të thënë kështu, qoftë edhe vetëm morale. Nga ana tjetër ka patur reagimin, kemi parë reagimin të kryeministrit Edi Rama, i cili e ka cilësuar si një fitore le të themi të së vërtetës ndër rreshta, duke përmbledhur të gjitha ato se çfarë ka thënë kryeministri Rama në reagimin e tij publik, si një fitore të së vërtetës dhe duke paralajmëruar le të themi kështu të gjitha ata që tentojnë sipas tij të bëjnë kallëzime apo denoncime false, se do të përballen me të njëjtën gjë, pra do të përballen me drejtësinë, pavarësisht se nga ana tjetër opozita edhe këtë e ka interpretuar në mënyrën e saj, që besoj është në të drejtën e saj, edhe Partia Socialiste do ta interpretonte në të tillë form, se janë duke interpretuar se është kryeministri ai që ka në varësi dhe po manipulon gjykatat dhe po manipulon sistemin e drejtësisë. Opozita ka precedent dhe për këtë arsye del me këto akuza. Në fakt, ka precedentin e Zotit Berisha, që kanë ruajtur dhe kanë mbajtur të njëjtën tezë, pra kështu e kanë mbrojtur edhe Zotin Berisha në publik dhe në të tillë formë, po vazhdojnë të mbrojnë edhe Zotin Saljani. Ka patur edhe një tjetër reagim ditën e djeshme në fakt nga ish numri 2 i qeverisë, nga Zoti Erjon Braçe, aktualisht deputeti i Partisë Socialiste, i cili në një reagim me video në rrjetet e tij sociale shpjegonte dhe hithte sipas këtij tezën të paktën se pse Partia Demokratike po ndërmerr këtë aksion apo po flet për një tension në rritje, qoftë me protesta, qoftë për një aksion në parlament, pasi sipas këtij duan të bllokojnë procesin e integrimit evropian. Nuk e kanë dashur, tha Zoti Braçe, nuk e duan nuk e duan integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe kjo është arsyeja e vërtet pse sipas tij po bëhet gjithë ky mobilizim i Partisë Demokratike, që në fakt për mua
nuk qëndron, pasi Partia Demokratike nuk ka sesitjet kundër integrimit procesit, integrimit Shqipëris në Bashkimin Europian, pavarësisht sa kundërshtar të fort janë politik me Partin Socialiste, sepse kanë gati 12 vite që duan të arrëzojnë pushtetin e Edi Ramës, po kjo nuk qëndron. E mira eventi dhe integrimi i Shqipërisë sigurisht është prioritet edhe i Partisë Demokratike. Se është në të mirën e të gjithëve. Është në të mirën e të gjithëve. Megjithatë, kjo është teza që ka hedhur zoti Braçe, e ka marrë një replikë në fakt nga deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku, e cila e ka cilësuar një provokim. Unë kam mundur të komunikoj me zonjën Tabaku, i ka marrë një reagim për të përmbledhur edhe le të themi akuzat apo pretendimet e të dyja palëve, pasi ditën e sotme ishte planifikuar të mbajë një mbledhje për udhëzimet apo le të themi përqendrimin që do të ketë Shqipëria për në tryezën e negociatave dhe është të shtyrë për shkak se zonja Tabaku si kryetare e këtij komisioni ka kërkuar më shumë kohë për të njohur me materialet. Po një lidhje ka patur ndoshta të nënkuptuar ose ndoshta ajo të konfirmuar zyrtarisht që mund të ketë të bëjë me çështjen Saljani. Nuk ka patur asnjë reagim që e konfirmon këto, por edhe në rast se do të ishte, unë mendoj që është e kuptueshme që kolegët e tij në ditën që ai pritet të arrestohet të mos zhvillojnë mbledhje me karakter kaq shumë të rëndësishëm, pasi fokusi do duhet të ishte tek Komisioni për çështjet europiane sot, ndërkohë që fokusin e ka marrë çështja Saljani.